Në përfundim të këtij procesi të rivlerësimit, trupi gjykues, i përbërë nga unë, Genta Tafa Bungo, me cilësin e kryesueses, zonja Pamela Qirko, me cilësin e antarit të trupit, si dhe zonja Gjensila Pina, me cilësin e relatorit të çështjes, vendosi. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotit Altin Binaj.